Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Literatur. Edhe literatura të shtyp. Me raste. Me raste. E dashur Blerina, mbaj në dorë mezi po pres. Të njëjtin libër që mbaj edhe javën e kaluar. Është ama me thë. Është, po, ose është i voskull, i shkreti, është 100 faqe, as 100 faqe, përse është 94 faqe, s'ka për 100 akoma. Libri që është një esej e filozofike e Bjang Chulhanit, botuar nga Berk. Më pëlqen shumë ai mjeti, objekti që ke përdorur për të ruajtur faqen. Po, për të ruajtur faqen, përdor çfarë do lloj gjë, është një zarf bosh. Pa para, domethënë brenda. Po mund kishte pasur edhe një ftesë për dasëm. Që okay. Po nuk ka asgjë, për momentin nuk ka asgjë brenda. Shoqëria e sfilitur titullohet libri. Shoqëria e sfilitur koha e epërme dhe është të shqipëruar nga Marcela Likaj. Jemi te kapitulli për te shoqërisë disiplinore. Shoqëria sotme nuk është më shoqëria disiplinore e fukos, ajo e spitaleve, çmendinave, burgjeve, kazermave dhe fabrikave. Vendin e saj ka kohë që ka zënë një shoqëri krejtësisht tjetër, një shoqëri e palestrave të fitnessit, e zyrave, bankave, aeroporteve, qendrave tregtare dhe laboratorëve të gjeneve. Shoqëria e shekullit të 21 nuk është më një shoqëri disiplinore, por një shoqëri e performancës. Banorët e saj nuk janë më subjekt i bindjes, por më tepër subjekt i arritjeve. Ata janë sipërmarrës të vetvetes. Muret e institucioneve disiplinore që ndajnë hapësirat e normales nga ato të anomalive, gjajnë tashmë arkaike. Analiza Foucault për pushtetin nuk mund të përshkruajë ndryshimet psikologjike dhe topologjike që kanë ndodhur me shndrimin nga një shoqëri disiplinore në një shoqëri të performancës. Madje, edhe termi përdorur shpesh, shoqëria e kontrollit, nuk i përgjigjet këtij shndrimi. Në të ka ende shumë negativitet. Shoqëria disiplinore është një shoqëri e negativitetit. Ajo përcaktohet nga negativiteti i prohibicionit, pra ndalimit. Folja modale mohuese që dominon atë është nuk lejohet. Madje edhe foljes duhet, i ngjishet një farë negativiteti, ai detyrimit. Shoqëria e arritjeve çlirohet nga negativiteti gjithnjë më shumë. Është pikërisht dërregullimi në rritje ai që po shfuqizon atë. Folja e pakufizuar mundet është folja modale pozitive e shoqërisë së performancës. Shumë si kolektivi pohimit, yes we can. Po, ne mundemi. Shpreh karakterin pozitiv të shoqërisë së performancës. Vendin e prohibicionit, urdhrit apo ligjit, e zën projekti, iniciativa dhe motivimi. Shoqëria disiplinore është ende dominuar nga fjala jo. Negativiteti i saj krijon të çmendur dhe kriminal. Shoqëria e arritjeve, nga ana tjetër, prodhon depresiv dhe dështak. Në një farë mënyrë, zhvendosja paradigmës nga shoqëria disiplinore në shoqërinë e arritjeve tregon vazhdimsi. Me sa duket, në pavedinë shoqërore qëndron përpjekja për të maksimizuar prodhimin. Në një pikë caktuar të produktivitetit, teknika disiplinore ose skema negative e prohibicionit mbërrin kufit e vet. Për të rritur produktivitetin, paradigma e disiplinës zëvendësohet nga paradigma e performancës ose skema pozitive e mundësisë. Sepse mbi një nivel të caktuar produktiviteti, negativiteti i prohibicionit ka një efekt bllokues dhe parandalon një rritje të mbështeshme. Pozitiviteti i foljes mundet është shumë efikas se negativiteti i foljes duhet. Pra, pavedia shoqërore kalon nga duhet në mundet. Subjekti i arritjeve është më i shpejt dhe më produktiv sesa subjekti i bindjes. Megjithatë, mundësia nuk e shbën domosdoshmërinë. Subjekti i arritjeve mbetet i disiplinuar. Ai ka kaluar fazën disiplinore. Mund rrit nivelin e produktivitetit që është arritur përmes teknikës disiplinore, përmes detyrimit të duhet. Sa i takon rritjes së produktivitetit nuk ka ndërprerje mes asaj që duhet dhe asaj që mundet, por ka vetëm vazhdimsi. Alain Ehrenbergu, që është një sociolog francez, e vendos depresionin në tranzicion nga një shoqëri disiplinore në një shoqëri të performancës. Dhe këtu citon nga një vepër e Ehrenbergut. Depresioni mori hov në momentin kur modeli disiplinor i sjelljes
perëndi autoritar vëzhgues i tabuve, i cili parashikon role të caktuara për klasat shoqërore dhe dyqinit, ra përballë normave të reja shoqërore, të cilat naftonin të ndërmerrnim nisma personale dhe të ishim krejtësisht vetvetja. Individi depresuar është i paaft të matet me këtë model. Ai është i lodhur nga përpjekja për të bërë vetvetja. Në mënyrë problematike, Alen Ehrenbergu e shikon depresionin vetëm nga perspektiva e ekonomisë së vetvetes. Detyrimi shoqëror për të përkitur vetëm vetes e bën njeriu depresiv. Për të, depresioni është shpreha patologjike dështimit të qenjes njerëzore moderne për të bërë vetvetja. Megjithatë, depresioni vjen gjithashtu nga lidhja varfër, e cila është karakteristik e fragmentimit dhe atomizimit në rritje të jetës në shoqëri. Ky aspekt i depresionit nuk përmendet nga Ehrenbergu. Ai gjithashtu anashkalon dhunën sistemike të natyrshme në shoqërinë e performancës, që shkakton infarktet psikike. Jo imperativi për të përkitur vetëm vetes, por presioni për të performuar shkakton depresionin e raskapitjes. E parë në këtë mënyrë, sindroma burnout nuk shpreh vetveten e raskapitur, por më tepër shpirtin e raskapitur, të shkrëmbuar. Sipas Ehrenbergut, depresioni përhapet aty ku të lejuarit dhe të ndaluarit e shoqërisë disiplinore i lën vendin përgjegjësisë dhe iniciativës personale. Në realitet, nuk është e kalimi përgjegjësisë dhe iniciativës që i smur njerëzit, por detyrimi i performancës, si një imperativ i ri i shoqërisë së vonë moderne të punës. Alen Ehrenbergu e barazon në mënyrë të gabuar llojin e njeriu të bashkohor me qenien njerëzore sovrane të Nietzsche's. Citon prap nga Ehrenbergu. Njeriu sovran, i ngjashëm me vetveten, ardhin e cilit e paralajmëron Nietzsche, po bëhet realitet në masë. Nuk ka asgjë mbi të që të mundi tregoj se kush duhet jetë, sepse ai pretendon se i përket vetëm vetvetes. Nietzsche në veçanti do thoshte se lloji njeriu që do shndrohet në realitet në masë nuk është një mbinjeri sovran, por njeriu i fundit, që nuk bën asgjë veç se punon. Lloji i rit njeriu, i cili është i pambrojtur, i ekspozuar ndaj pozitivitetit të tepërt, i mungon çdo sovranitet. Njeriu në depresion është ajo kafshë punëtore që shfrytëzon vetveten vullnetarisht pa detyrim nga jashtë. Ai është edhe xhelat, edhe viktimë në të njëjtën kohë. Vetja, në kuptimin shprehjes së fjalës, është ende një kategori imunologjike. Depresioni i shmanget çdo skeme imunologjike. Ai shpërthen momentin kur subjekti i arritjeve nuk është më në gjendje të arrijë, pra të mundet. Në fillim është një sfilitje krijimtarisë dhe aftësisë për të arritur. Ankesa e individit në depresion është kjo: asgjë nuk është e mundur. Është e mundur? Pra, kjo ankesë në depresion, asgjë nuk është e mundur, është e mundur vetëm në një shoqëri që beson se asgjë nuk është e pamundur. Pamundësia për të bërë shumë, për të bërë më shumë, çon në vetë çortim shkatërrues dhe autoagresion, pra agresion ndaj vetes. Subjekti i arritjeve është në luftë me vetveten. Depresivi është invalid i kësaj lufte të brendshme. Depresioni është sëmundja e një shoqërie që vuan nga teprica e pozitivitetit. Ai pasqyron njerëzimin që është në luftë me veten. Subjekti i arritjes është i lirë. Është i lirë nga autoriteti i jashtëm që do ta detyronte të punonte apo edhe ta shfrytëzonte. Ai është zot dhe sovran i vetes, pra nuk i nështot askujt, por vetëm vetes. Ktu ndryshon nga subjekti i bindur. Rënja e autoritetit nuk çon në liri, përkundrazi. Lejon që liria dhe detyrimi të përkojnë. Subjekti i arritjes ia lë veten lirisë imponuese ose detyrimit të lirë për të maksimizuar arritjen. Tepria punës dhe arritjeve përshkazohet në vetë shfrytëzim. Ky është më efikas se shfrytëzimi që vjen nga jashtë vetes, sepse shoqërohet nga ndjenja e lirisë. Shfrytëzuesi është njëkohësisht edhe i shfrytëzuari. Gjelati dhe viktima nuk dalojnë më. Kjo vetë referencë krijon një liri paradoksale që kthehet në dhunë për shkak të strukturave shtrënguese që mbajnë vetvete. Sëmundjet mendore të shoqërisë së arritjeve janë pikërisht manifestimet patologjike të kësaj lirie paradoksale. Tani kuptoj pse janë vetëm 94 faqe, sepse janë me pesh. Duhet të kapitulli tjetër titullohet Mërzia e thellë, Berina. Ne do flasim, do lexojmë javën e ardhshme
për mërzin e thellë. Po, por përveç se të lexojmë duhet të ndalemi për të kuptuar. Ka është vërtet shumë interesant edhe një teori sociologjike shumë ishte Byung Chul Han. Filozof me origjinë vietnameze i naturalizuar në Gjermani, është njëri i cili ky zotëria nuk i jep intervista. Sepse ky mendon që çka për të thënë? Kjo gjë që po ndodh në shoqëri ku jemi detyruar t'i tregojmë gjithë zotë e barkut. Se ky është standardi, duhet t'i tregosh gjitha që të konsiderojnë. Ka bërë që të humbin ca vlera shumë të mira dhe të vjetra të njerëzit. Turpi për shembull, është dukur turpi. E kemi ngrënë me bukë. ose si më thënë, të mbajtja gjërave për vete personale, intimiteti janë zhdukur gjitha. I kemi larë rrobat. Duhen bërë të gjitha, do t'i lajmë gjitha në sy të gjithë botës. Njerëzimi kohë të gjitha ato shprehje të urta popullore. Do të mezi gjen foto, mezi gjen, pra nuk bën as foto as intervista, nuk e pas gjë. Mirë. Zotni Bursi më thon tjera, me si më thon me fjalë të tjera. Kemi një këngë dhe pastaj kemi pak shkëputje për edicionin e lajmeve.